Po, takuve njerë që nështë ta nuk ta kishë morë menja që kishë mujtë me taku. Jo, e kumë po, për shembol, Amiri, a i kopshtar që kishë një boshqe fantastike. Festim, që se bënë, falj, festim, ja kumë dërgu festimit edhe faqen në Facebook. E kemi bu në televizion? Është edhe disa prej videove tjera, sot e kemi në ekran këtu edhe në këtë pjesë në këni. E kemi bu intervistën në boshqe. Edhe aj, është të sera edhe boshqja hapun, tu ka, aty është shumë pjellore, me qenë se është edhe një aspekt tjetër, ndoqja e lumit, është një lum shumë i vogël, po është shumë i ndotën edhe, thëshën, duhet me pas një farë, vedisimi pak ma të shtumë edhe masa ligjore, pak ma të repta që njerës mos me gjujtë në beturina aty edhe ose mos me u lidh me kanalizim për shak se verës nuk rrihet. Me qatë huje dhe e besoj i vadicin ato bashqe, po ideja është që stoicizmi tyne mu më ka pëlqytej mase, ideja mos me dalë në Prishtin se s'kan qa me lypë në përbanesa, s'kanë qef më nguju në përbanesa të e pas boshqen, fushën, ajrin. Unë e që dita shpesh, arep që po e lidhët më abeti me më abet, lidhëna, që dita shpesh që shko mundësi me një ex-personaj e s'il printe vetë, prej një jetese 70 vjeqare diku në me një fshat drenicës, qoftë Gollokut, ose diku tjetër Llapit, edhe vjen në pjesën e Fushë-Kosovës, Dardanis atje, që i thojnë ajo rruga, edhe ishe ata të moshumë, cilët nuk kanë atë hapsirën e vetë, tyre dikush me të pafund me të pamjes, po jenë strukën diku me një ndërtesë edhe me një banisë 60 metra katëror, edhe levizit më të mdoja i kanë dolja në balkon, edhe shikimi para një ndërtese tjetër. Ajo është për keqardje, për hesop, në më në kom pa shumë qoftë ka mati, sidomos verës, kom pa qifte pleqë, cilët rinë të nditën para balkonit. Me pamundësin e këthimit tyne në përshpia në fshat, kjo është për studim, për në fakt. Se unë e di që këta njerës një nostalgji për boshqin e tyne, për livodhin e tyne, për menaj të në ditën që aty me umar me pun të shpis, me umar me gatu gjelën, edhe detajet tjera të jetës në fshat, cilët besoj shumica e njerëzve në qytet nuk i din, nuk ka ushqim gatshëm aty, po ai ushqim që e bën prej boshqës tonë, edhe ai i bën shumë më mirë organizmit, se sa një pizë, një ushqim i gatshëm atje,